Kjo është vetëm një pjesë e vogël nga ajo që Gëzim Myshketa ka realizuar mjeshtërisht mbrëmjen e së shtunës në teatrin e operas dhe baletit nën petkun e Alipash Tepelenës. Vepra e njohur e kompozitarit gjerman Albert Lortzing, e krijuar në vitin 1824, është pritur mjaftmirë nga publiku kryeqytetas. Alipasha është servirur nga kompozitori gjerman si një personazh romantik. Opera me një akt është kënduar e gjitha në gjermanisht. Alipasha, Fonja Nina, premiera botërore cila u shfaq këtë mbrëmje në teatrin e operas dhe baletit, ka pasur një rëndësim mjaft të madhe, ndaj në rolin e protagonistit kryesor ishte zgjedhur një prej baritonëve shqiptar më në zot të momentit në skenat ndërkombëtare, Gëzim Myshketa. Nga ana tjetër, menjëherë pas premierës shqiptare, baritonin e pret skena e famshme Veronës.